Atëherë mes të panovimit edhe të ristrukturimit të kompanisë, kemi bërë edhe një rishpërndarje të hapësirave për t'i adaptuar më mirë me nevojat e institucionit. Këtu jemi në zemrën e institucionit e autoritetit portual, ku kemi krijuar edhe një sallë të re operacionale. Fendi është drejtori i sigurisë portuale që na bashkohet nga forca detare, drejtori i autoritetit sigurisë shtetërore. Kolegët e doganave dhe shef të drejtorit përgjithshëm. Vjen tani në hapësirën me akses të kufizuar vetëm për personelin e sigurisë. Ka lindur nevoja për një sallë të tillë operacionale, pasi sfidat e sigurisë në kuptojnë edhe një ndërveprim më të mirë me agjensitë ligjbatuese, të cilat shpesh herë gjenden vështirësi për të aksesuar sistemet tona, të gjitha sistemet e sigurisë, ndaj dhe e ndërmorëm këtë investim edhe në koordinim me institucionet e tjera ligjbatuese, kolegët e sallës operative, kryeinxhinieri i sallës dhe i kompanisë që ka zbatuar projektin. Është një sallë e cila integron të gjitha sistemet e sigurisë që disponojmë aktualisht dhe që janë ndërtuar ndër vite, pra kemi ndërtuar gur, domethënë gjithë sistemin. Kemi kamera të reja inteligjente, edhe 150 kamera do vijojnë të instalohen në javët në vijim. Sa kamera kemi këtu? 150 kamera të reja që i shtohen, bazës, do shkojnë 250. Në vijim do kemi dhe sisteme alertimi, të cilat po testohen aktualisht dhe po kalibrohen, për çdo lëvizje, qofshin këmbësorësh, qofshin edhe mjetesh lundruese. Pra, kemi një monitorim edhe të basenit, edhe të aspekteve të terminaleve në tokë. Gjithashtu kemi ndërtuar edhe një sistem të ri për sa i përket regjimit të hyrje-daljeve. Deri më sot nuk kishim një pamje të qartë të fluksit të operatorëve portual, të pasagjerëve dhe të gjithë njerëzve që vinë dhe operojnë dhe punojnë çdo ditë në port. Tani e kemi një sistem të tillë dhe mbi këtë sistem mund të marrim dhe vendime administrative apo menaxheriale që lidhen me shërbimet që ofrojmë për t'i adaptuar më mirë, për të lehtësuar aksesin kur duhet apo për ta shtënguar aksesin kur është e nevojshme. Gjithashtu një element tjetër i rëndësishëm i sallës është ofron dhe servera të rinj me kapacitet regjistrimi më të lartë, dhe që sot ne mund të edhe me afate ruajtje që kapin të në foshë në shumë rëndësishme që kapin afatin zyrtar që na kërkohet nga prokuroria dhe nga policia në përgjithësi. Edhe më tepër sa afati zyrtar, të më thënë kemi gjithmonë interes si të kemi dhe të referohemi gjitha materialeve të vendosura në kohë. Mund edhe të afrohemi pak ke Pa problem. Sa operator kemi në sallë zakonisht? Atëre, janë 2 deri në 3 operator nga forca e sigurisë portuale dhe tani faza e tjetër e operimit të sallës nënkupton edhe një pjesëmarrje të policisë kufitare në mënyrë permanente. Atëre, ju do keni një nga operatorët tuaj këtu. Pra do kemi këtë pozicionuar një nga operatorët e policisë kufitare dhe ndërkohë dhe nga dogana gjithashtu. Kështu që të pondërtojmë një rregullore pune në mënyrë që të ndajnë përgjegjësitë, akseset dhe përdorimi i sallës dhe i serverave për nevojat të agjensive ligjbatuese. Shumë mirë. Kjo është e nevojshme për të ndritur portin e Durrësit, para arsye situatës që kemi pasur këtë vit, porti i Durrësit të themi që është nga të vetmit entitete që nuk ka pësuar një ullje apo jo të përpunimit mallrave apo edhe të lëvizjes mjeteve letare të tjera që kemi në zonë, ato pak turistike që kanë mundur këtë vit të lëvizin, apo shoft edhe mjete të tjera të cilat transportojnë pasagjerë. Sigurisht qendrat e integruara janë shumë të rëndësishme për ne, ne po punojmë përgjithsisht edhe me autoritetin rrugor, drejtorinë e transportit, si dhe policinë e shtetit për të krijuar një qendër monitorimi të trafikut rrugor, që është shumë e nevojshme, kanë të gjitha vendet e përparuara dhe shtëpia në aspiratën e saj për të bërë pjesë e bashkimit evropian dhe të plotësojë të ngushtë, kështu që porti i Durrësit po bëhet një shembull i mirë.
duke pasur të gjithë kontrollin e territorit, edhe me shpresë të realizojmë edhe planin tonë të madh për kontrollin detar me anë të radarëve, dhe për të pasur pikërisht një menaxhim të trafikut detar ashtu siç e bëjmë me ata ajror, pra sipas parametrave europian të gjitha kërkesave. Kështu që në përfundim të kësaj pune, e cila ka dhe pak apo jo Pira? Ka dhe pak për të u vënë totalisht në veprim edhe pak javë. Në fund të gushtit, shpresoj pra të përfundojmë ashtu siç duhet në përdorim. Pastaj të japim një hof projektit tonë të ri dhe planet që kemi për radarët e detit dhe gjithë kontrolën pra navigimit të publikës. Shpërqes të ndërimi, të bëjmë kontrolën, po vazhdojmë procedura, jemi... Jemi të nashur? Absolutisht jemi të nashur, ashtu si qëta retorë kemi, ne kemi planifikuar që 5 punojës policie dhe jenë dhe jenë normalisht dhe jenë përgjeshme. Dhe nga jo që fashojmë nga takimit e rëpërseshme që kemi pasë me kolegët e portit këtu, kjo ishte shumë e nevojshme, ju dhe ne tim shumë që shumim informacionit në të moment është aji që ne në përdo të shumë, që të gjësive të zbatuse, por edhe ju dhe në ju e këshu që përdo jetë rruga me shkullë të përshkëm bërë informacionit në bërë të marë në korrat. Pa tjetër, fakt në shumë të ndodhe në shumë gjithë në pjene në qëndër, pra të gjithë komponentët të cilët janë pjesë e oprimë të sigurisë në fond, duke filluar nga autoriteti dhe të kju, policia pra shtetit, policia kapitare dhe të duke anë, duke shumë në të njëjtë në vënd, dhe jetë shumë nga ideje që të procesohen të gjitha të dhona dhe për më tepër, duke përdorur teknologjinë më moderne, pra se shtatë drejtori, duke në mundësi që t'i ruani dhe t'i referoni çdo herë si pas rasteve dhe nevojës që të kendi. Ju përgëzoj për punën, në është kënaqësi të shikoj këtë lloj zhvillimi në portin e Durrësit për të drejtë, pasi është një pikë nevralgjike dhe nuk duhet harruar kjo, është ndoshta i vetmi port ndërkombëtar funksional që ne kemi, pa tjetër Vlora është gjithashtu, por me një përqindje shumë të vogël kapacitetesh, pra qoftë trafiku të madhrave, qoftë edhe të pasagjerëve.